Atëherë, për mu, çdo gjë lidhur me ndërtimin është një dashuri. Duke filluar nga dritat, nga uji, nga tavanet e varura, nga dritat, nga dekoret që janë me xheso, gipse, si thonë këtu në Shqipëri apo në Kosovë, dekor, nuk e di, si që janë kolonat këtu, të gjitha me përpikmërinë më të madhe, unë me punën, se ti e edhe artiste, e edhe piktore, ti edhe piktore në bukur edhe e ki shpirtin artistit. Përpiqem, patjetër, përpiqem të dekoroj, përpiqem të ndryshoj totalisht një shtëpi nga zeroa ta çoj në ti dorëzoj çelëzat e shtëpisë. Kem pa dhe këtu kur pa të vizitu në Borrat Shqiponjen. Ishte një gjë shumë e vogël ajo. U shike një farë simetrie, ajo nuk... Po, ajo ishte një gjë shumë e vogël në pamundësi. Nuk mund ta marrësh me mend këto duar çfarë bëjnë. Nuk jam artiste në pikturë, këtë mund ta them, nuk mund të quhem si një artiste në pikturë, po unë pikturoj. E di, nuk është që bën kryevepra, po je shumë e saktë në ato që ka bën. Jam art dashëse, e dua pikturën, edhe fëmijët, domethënë i kam orientuar drejt pikturës, kanë mbaru Bela Arte, domethënë këtë ato pikturën njeriu tamam siç është, unë e nxjerr pak ndryshe. Por që e kam ma ka shkolla fillore mesme. Po unë nuk e kam bërë shkollën, prindrit e mi ishin të varfër, na kanë rritur siç e kam thënë në It's My Home duke dhënë edhe gjak trupi për të na rritur neve. Unë kam studiuar jashtë mase, kam qenë nga ato fëmijë që kam studiuar, e kam pas letërsinë 10, e kam pas matematikën 8, të arritur duke shkuar vetëm një herë në javë në shkollë. Nuk shkoja në shkollë, do të kujdesesha për motrat e vëllezrit më të vegjël. E di, shumë familje në Shqipëni keni pas jetën e vështirë. Por domethënë, puna e fundit që kam parë tani këto ditë nga durët e mia, kam parë domethënë fillimet e mia si muratore në Itali dhe kam parë tani që mund të më testoj inxhinieri më i mirë në Kosovë dhe në Shqipëri, ti tregoj cilësinë e betonit, ti tregoj cilësinë e dritave, ti tregoj cilësinë e ujit. E ke mësuar edhe këto, a? Po. Jam me aftë, ti kontrolloj parketin, plakat. Po telat për të lidhë trymës që ke mësuar ato, se e ka një farë më vete. Nuk kanë asnjë lloj fiziologije të madhe. Faza, nuli dhe tokëzimi. Janë 3 tela që nuk... Ato e di, po pak problem deri të siguresa ndomja të qelësat. Atëherë, për mu së është problem, po thëmë për... Kemi një automat. Fijet që hynë dhe fijet që dalin. Asin gjë, thjesht ka një gjë, duhet i shtëngosh mirë se ndryshe i bëre i dogje. Atë ka dridhë në herë? Nuk më ka ndodhë në dredhi korendi, se jam shumë e përpik me punën. Kam shpëtu vetëm kur dola nga It's My Home për një gabim të punëtorit. Kisha një punëtor nga këto që nuk e din gjuhën, i them ngri pak, do më thënë dritarën, taparelli, i thonë në Itali, këto grillat, ngrije pa grillën së është erësirë. Roletat. A i shkoj ngriti automatin, se nuk kupton të gjuhën.